Kryebashkiaku i Tiranës Erion Veliaj pas rreth një muaj betejë publike për prokurorin e çështjes Olz Dado dhe gjyqtarin e shkallës së parë të GKK, Erion Bani, do të lërë këtë të martë qelinë e paraburgimit në Durrës për të qenë i pranishëm në apelin e posaçëm, ku do të kërkojë lirinë dhe rrëzimin e akuzave të ngritura ndaj tij. Pas një muaji izolim, nesër do të rikthehen për të mbrojtur veten, familjen, por edhe çdo shqiptar që beson se letrat anonime janë pjesa më e shumtuar e regjimit që lan pas e s'kan vend në Shqipërinë moderne. Shpallja i dënuar pa gjyq që në nisje ndodhte në ditët më të errta të ferrit komunist, por jo në një demokraci europiane. Shteti me WhatsApp në ditë pushimi nga militantët e zellshëm të Saliut, sot hetues të Olcit, është fyrje ndaj reformës ku besuam të gjithë. Më shumë do të them nesër në seancë, shpresoj të jeni mirë. Kush pa agjeron e pa sa më të lehtë, e kush më ka menduar e më ka mbajtur në lutje, Zoti ju bekoft. Sot në SPAK ishte edhe bashkëshortja e Veliajt Ajola Xoxa, e cila kërkoi heqjen e sekuestros ndaj llogarive të saj. Këto të hënë, gjykata e apelit rrëzoi kërkesën e nënës së Xoxës, ku gjykata la në fuqi sekuestron preventive ndaj vilës në Qerret, për të cilën Valbona Xoxa kërkoi që të hiqet nga hetimet e SPAK. Grupit të juristëve që po mbrojnë kryebashkiakun e Tiranës Erion Veliaj i është bashkuar dhe juristi amerikan Joshua Roberts. 24 orë përpara gjyqit, juristët kanë vizituar në IEPV-n Durrës kryebashkiakun Veliaj. Në Shtetet e Bashkuara, sipas kushtetutës dhe legjislacionit amerikan, akuzat penale ngrihen vetëm kur ekziston një shkak i arsyeshëm që një vepër penale është kryer. Gjithashtu, ndalimi i qytetarëve para gjykimit ndodh vetëm nëse ata paraqesin rrezik arratisje ose rrezik për shoqërinë. Mbajtja e një politikani në paraburgim pa akuza të qarta dhe pa një rrezik të justifikuar është në kundërshtim me parimet e shtetit ligjor dhe demokracisë. Seanca në apelin e posaçëm do të drejtohet nga gjyqtari Engert Pollumbi. Çfarë do të ndodh me procesin gjyqësor që tronditi mazhorancën? A do t'i bashkohet Erion Veliaj, trupës së Partisë Socialiste në fushat, ashtu siç ka premtuar? Mirëmbrëma në Top Story. E nisëm kështu këtë insert, do t'jetë vetëm nisja e Top Storyt. Sigurisht ka shumë rëndësi, jo vetëm çfarë bëhet me kryebashkiakun tashmë të gjendur në arrest Merburg si figurë numër 2 apo e rëndësishme e Partisë Socialiste, por edhe si transparencë e madhe e një figure të rëndësishme që i duhet dhe i detyrohemi llogaridhënie publikut, por mbi gjitha për faktin që jemi tashmë në hyrje të një fushate elektorale ku diskutohet fort, siç e kemi thënë me analiza të pandërprera në Top Story, sa i përket influencës që do të kenë dosjet, hetimet, arrestimet, ngjarjet që kanë bëjnë me një balancë midis asaj që është quajtur Shtetet e Bashkuara ndërkombëtare, drejtësia dhe politika. Thënë këtë, më pas do të vijojmë edhe me disa, le të themi, aksione të SPAK-ut në policinë e shtetit dhe elementë të tjerë që lidhen me dosjet e rëndësishme të politikës në dyert e SPAK-ut apo në këmbanat e thashëthemeve të koridorëve të politikës dhe të medias. Kam në studio Anila Hoxhën, mirëmbrëma, mirë se erdhe, kënaqësi që të kam sërish, Ervin Karamunço, mirëmbrëma, Eugen Beci, mirëmbrëma, Zylftar Bregu, mirëmbrëma, kam në lidhje Skype Julian Kasapin, që kam kënaqësi ta kem Top Story gjithmonë. Juli, e kemi anuncuar nga këtu largimin tënd nga Shqipëria, por shqyr që nuk largohesh nga emisionet e rëndësishme të audiencës shqiptare. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Faleminderit dhe ty që je gjithmonë aset i këtyre diskutimeve mbi çështjet kronikës edhe gjithçka e tjetër. Anil, e mbyllëm insertin me juristin amerikan. Nuk dim ose audienca duhet dëgjoj në vestën e çfarë dhe në çfarë pozicioni vjen një jurist amerikan për të dëgjuar nesër apelin për Erion Veliajn. Të konfirmuar dhe definitive këtë do ta thotë ose ekipi që përfaqëson Erion Veliajn sot i paraburgosur ose pjesëtar të familjes së tij. Ajo që dihet është fakti që zyrtarisht Erion Veliaj përfaqësohet nga një avokat shqiptar. Dhe ditën e nesme, sikurse është proceduar dhe në shkallën e parë, do të përfaqësohet përpara gjyqtarit të apelit posaçëm nga zoti Elmir Beta, personi i cili ka depozituar në emër të klientit të tij
funksionarit të pushtetit lokal edhe kundërshtime dhe apelimet përkatëse, duke goditur së pari masën e sigurisë që ishte shpallur në mungesë nga gjyqtari Erion Bani në adresë të kryebashkiakut, e më pas duke goditur edhe vendimin që miratoi dhe la në fuqi atë vendim të shpallur në mungesë. Nëse ne do të ndjekim praktikat e mparshme, kanë tentuar apo janë përpjekur edhe përpara i gjykatës krimeve të rënda edhe personazhe të tjerë që të marrin avokat të huaj, por në sallën e gjykatës ata asnjëherë nuk janë deklaruar si përfaqësues ligjor që të marrin një kauzë juridike. Përpos gjithçka që ndodh edhe qoftë mesazhet që jepen, këto janë gjitha çështje që në aspektin juridik dhe ligjor nuk kanë asnjë peshë përpara gjyqtarit. Përpara gjyqtarit. Intimidim në eksperiencën tënde kanë gjyqtarët nga përfaqësues të huaj? Kam përshtypjen që më shumë është për të patur dhe për të sjellë një efekt më shumë përçues tek publiku, për treguar që në rastin konkret Erion Velia nuk është vetëm dhe do të përdoren të gjitha kartat për ta përfaqësuar atë. Nuk mund të them është ende herët nëse, por unë mund të paraprit diçka, por prapë është e pa bazuar në kuptimin përfundimtar të saj. Unë mund të analizoj deri tani që Erion Velia disa prej këtyre lëvizjeve po i kryen, si edhe politikanë të tjerë në vend, me një lëvizje të largët, ku duket sikur po synojnë që të fitojë disa apo një aspekt të terrenit në gjykatën e Strasburgut. Përpos gjithçka e tjetër që mund të jetë politike apo jo. Po sepse ne dim që gjykata e Strasburgut është shumë e ndjeshme sa i takon mënyrës se si zhvillohet një proces në sistemin e brendshëm të drejtësisë, konkretisht në sistemin vendor kur shterohen dhe ezaurohen të gjitha fazat. Këtë lëvizje e bëri duke goditur lishmërinë e masës sigurisë shpallur në mungesë, duke u kapur mbas faktit që ishte deputet e tjera edhe ish kryeministri Berisha dhe që më pas u drejtua gjykatës Strasburgut. Dal nga dal edhe ish presidenti Ilir Meta po shteron gjykata dhe kuptohet që e quajtë edhe fitore kohe së paku atë të gjykatës. Të gjitha ata, po e them të gjitha ata duke patur parasysh të gjithë funksionarët e lartë, që tani më po përballen dhe që po procedojnë nga prokuroria e posaçme SPAK, e përpasoj po aprovohen disa vendime në adresë tyre, duket sikur të gjithë këta kanë synim gjykatën e Strasburgut. Mënyra se si po luan të paktën kjo nuk është mënyra e dur për ta thënë, po mënyra se si ka zgjedhur të flasë me publikun kryebashkiaku i Tiranës Erion Velia, duke atashuar dhe duke prekur njërin nga prokurorët në lidhje me konfliktin e interesave që ai pretendon, qartazi të bën të kuptosh që po synon gjykatën e Strasburgut për çështje kohe. Por nëse ne do të shohim edhe strategjinë e publikuar në vjeshtën e 2024-s nga vetë Prokuroria e posaçme që ka publikuar strategjinë 2024-2027 dhe do të flasim sërish dhe pak më vonë, aty parashikon disa nga rrisqet gjatë hetimit të zyrtarëve të nivelit më të lartë, që është ata politikanë apo funksionar shumë të lartë, edhe ku paketon në të njëjtin val parashikimi si shantazh apo kërcënim edhe lëvizjet e politikanëve. Do t'ua lexoj pak më vonë, sepse i kam marrë si dokumenta se janë publike. Definicioni si edhe shantazh dhe kërcënim. Shantazh konsiderohet edhe përdorimi i mediave në momentet caktuara për të goditur punën e prokurorëve, grupeve apo një prokurorit vetëm, apo edhe mënyra se si politika e qask në këtë strategji prokuroria e posaçme do të lëviz në rast se do të hetohet. Okej, lexojmë pas pak sa i përket pjesës ligjore të këtij përcaktimi, Eugen, po pyetja në këtë moment është si u drejtua kronologjikisht, proceduralisht, strategjikisht, sipas teje Erion Veliaj ditës së nesërme të gjykimit tjetër? Janë dy elementë të cilët Anila i shpjegoi në pikpamje empirike, duke dhënë informacionin e duhur për publikun, por janë elementë të duhur të cilët janë të përcaktuar në kodin e procedurës penale dhe ne kemi një prognozë për të kuptuar se çfarë do të ndodhi nesër. Ç'do të thonë? E para, avokatë të huaj në Republikën e Shqipërisë, pa patur licencë të brendshme nga Dhoma e Avokatisë së Shqipërisë, nuk mund të funksionojnë. Ky është momenti i parë. Momenti i parë, i cili ndërlidhet me faktin e fazës ku ndodhet gjykimi. Kemi të bëjmë me një gjykim, me një ankim kundër një mase sigurimi. Pra, atë çka pam në kronik, atë çka ka vendosur të zgjedh zoti Velie si një i hetuar që po përballet me gjykatën e apelit posaçëm, ka dy element kryesor. Mund t'i ketë përdorur për
konsulenca të tij juridike për të përgatitur mbrojtjen juridike e cila do të paraqitet në gjykatën e posaçme nga një avokat me licencë shqiptare, dhe e dyta duhet kuptojmë që pavarësisht nga dëshira e mbrojtësve të huaj që të jenë prezent në gjykat, duke qenë se kemi të bëjmë me një masë sigurimi, gjyqi bëhet me dyrë të mbyllura, kështu që rrjedhimisht nesër ne do të shohim në sallën e gjyqit personat në nënhetim dhe avokatët e tyre të legjitimuar dhe asnjë person tjetër që do jetë në sallën e gjyqit. Megjithëse ai thotë jam si vëzhgues, as si vëzhgues nuk do arrit të hyjë. Nuk mund të jetë si vëzhgues sepse gjyqi bëhet me dyrë të mbyllura. Është lloj masës referuar kodit procedurës penale, nesër bëhet shqyrtohet ankimi që ka bërë zoti Veliaj ndaj masës sigurimi. Kjo është një deklaratë publike, kjo është, po të themi, një lloj intimi, nuk është konkrete fare për procesin, për procedurën, sepse janë dy elementë që e pengojnë. E para duhet ligji mbi avokatinë shqiptare dhe kodi i procedurës penale shqiptare të ndërlidh që duhet kesh patjetër një avokat shqiptar ose avokat të huaj të licencuar në Shqipëri. Mos harrojmë që kemi të bëjmë me një masë sigurimi në të cilën çdo lloj gjykimi i masave të sigurimit bëhet me dyert të mbyllura dhe përrjedhoj arrim në konkluzionin që zotërinë që vijnë nga përtej oqeanit mund të jenë shumë të mirë për të bërë konsultime, për të bërë strategji për të cilat do të paraqiten në sallën e gjyqit nga avokati shqiptar. Pjesa e parë. Pjesa e dytë që ka lidhje me procedurën e cila nesër pritet të ndodhi, sigurisht që ajo që zonja Hoxha parashtroi për sa i përket lidhjes së Strasburgut me proceset e masave të sigurimit në Shqipëri është e qartë dhe e mirë kuptuar edhe nga jurisprudenca shqiptare. Strasburgu ka 2 vjet që i thot gjykatave shqiptare që arresti në burg ju po e bëni si një inflacion dhe arresti në burg nuk mund të vendoset pa kritere të përcaktuara saktësisht dhe pa kritere konkrete të cilat do të çojnë patjetër në 2 elementë të rëndësishëm. Të bindi gjykatën që personi ka rrezikshmëri për të ikur dhe e dyta të bindi gjykatën që mund të intimidoj dëshmitar dhe ato që e quajnë gjykata me fjalë të reja moderne helmimin e provave ose prishjen e provave siç e ka kodi i procedurës penale. Të dy këto element mund të afektojnë proceset gjyqësore në Shqipëri me rezultatin e Strasburgut të cilin Strasburgu për hir të vërtetës ka filluar të ketë një rrugë në Shqipëri. Është çështja e Gëllçi kundër Shqipërisë. Janë dhe një 2 çështje të tjera të vjetshme në një 2 qytetar të tjerë për të cilët Strasburgu është shprehur që gjykatat dhe prokuroria ka dështuar të paraqesin prova konkrete që vërtetojnë faktin që masat e tjera të sigurimit janë të papërshtatshme dhe është e përshtatshme vetëm masa e sigurimit të arrest në burg. Ma përshkruaj pak si piktur Eugen nesër? Nesër. Nesër, referuar kodit procedurës penale, nesër gjyqtari i apelit do të dëgjojë parashtrimet e palës e cila ka bërë ankimin, në rastin konkret mbrojtësve të zotit Veliaj, dhe kështu nis dhe ka 3 alternativë. Pasi relaton gjyqtari masën e sigurimit, në rastin konkret kemi ankim kundër 2 vendimeve, vendimit të caktimit masës së sigurimit dhe vendimit të vazhdimit të masës së sigurimit. Pra atë që ka ndodhur në të shkuarën, atë që ka ndodhur në mungesë të zotit Veliaj dhe atë që ka ndodhur kur zoti Veliaj është paraqitur. Pse e theksoj këtë? Sepse nuk kemi të bëjmë me një dënim ose me një masë sigurimi pa gjyq. Në referuar në 246 dhe 248 kodit procedurës penale, zoti Veliaj është dëgjuar nga gjykata që i ka caktuar masën e sigurimit. Ka paraqitur dhe provat dhe kundër provat e tij dhe gjykata ka vendosur të vazhdojë masën e sigurimit. Dhe nesër janë 2 vendime që do të ankimohen. Është vendimi i caktimit masës në mungesë dhe vendimi për vazhdimin e masës së sigurimit pasi zoti Veliaj është arrestuar. Këto vendime, gjyqtari pasi të dëgjoj palët, do të dëgjoj palën apeluese që është e para pala e zotit Veliaj, do të dëgjoj dhe prokurorinë. Dhe referuar pikës 6 përfaqësohet nesër nga të njëjtët prokuror që kanë qenë dhe në shkallë të parë, sepse kështu është i parashikuar ligji dhe në gjykatë lart janë të njëjtët prokuror që kanë përfaqësuar dhe në shkallë të parë. Dhe nesër gjyqtari i apelit ka 3 alternativa. Alternativa e parë është shfuqizimi i masës së sigurimit, alternative dytë është ndryshimi i masës së sigurimit dhe alternative tretë është miratimi i masës së sigurimit pra të njëjtës që është, por me një ndryshim shumë të madh që nesër gjyqtari i apelit mund të marrë argumenta dhe arsyetime më tepër se ato që janë parashtruar nga palët dhe më tepër se ato që ka arsyetuar gjykata e shkallës parë. Pra, i hap një diapazon nesër mbrojtjes për të paraqitur argumenta të fuqishëm, të cilët mund ta bëjnë minimalisht për të ndryshuar masën e sigurimit. Mbajtja e kësaj mase sigurimi që është në arrest,
Apo shfuqizimi saj është i qartë, por ndryshimi masës sigurimit çfarë do thotë? Ndryshimi masës sigurimit çfarë nënkupton? Një masë sigurimi më të lehtë. Nga arresti në burg mund të shkojmë në arrest në shtëpi. Nga arresti në shtëpi detyrim për të paraqitur dhe duke zbritur në tërë shkallët e masave më të lehta siguruese dhe shtrënguese. Për është vlen të theksohet këtu që referuar ndërthurjes së praktikës së Strasburgut, praktikës së gjykatave shqiptare, mendoj që masa e sigurimit të arrest në burg është një masë ekstreme e cila nuk duhet dhe patjetër që duhet të ndryshoj për sa i përket jo vetëm zotit Velie, por shumë qytetarëve të tjerë të thjeshtë dhe shumë politikanëve të tjerë. Kryesisht sepse me SPAK-un kemi situatën e politikanëve që... SPAK-u është situatë shumë interesante, sepse SPAK-u është mes dy zjarreve. SPAK-u është mes zjarrit që ka krijuar vetë, ka krijuar një praktik ku arresti në burg është e vetmja mënyrë për të zgjidhur dosjet me masat e sigurimit ndaj politikanëve të lartë, dhe zjarri tjetër është Strasburgu dhe fryma që jo gjithmonë çdo gjë zgjidhet me arrest në burg. Qartë, zyrtar. SPAK-u është mes dy zjarreve, se në fakt tu do të vija në diskutim. Vazhdon rritet reputacioni SPAK-ut. Nuk kemi këtu, nuk jam duke thënë SPAK që kjo është gjë e mirë apo e keqe, nuk mbaj qëndrim. Reputacioni çdo institucioni drejtësisë vlen kur jep kredibilitet, por nga ana tjetër a kemi të bëjmë gjithashtu me një psikologji popullore që jemi duke ushqyer me idenë e giotinës. Do ta ngacmoj Karamuçën, por edhe Julin pastaj, duke i thënë që pritet çdo ditë në rrethet e medias thuhet që çka kemi sot nga SPAK-u, kush do arrestohet sot, kush vë baste për kë. Është kjo një situatë sipas teje e shëndetshme? Nuk është e shëndetshme për SPAK-un. Nuk është e shëndetshme për SPAK-un, Nuk është e shëndetshme, sepse... E pushtetshme është. Merë teorinë e trajtave konspirative, SPAK-u është formuar për të arrestuar zyrtar të lartë dhe atë do bëj. Për të ndjekur penalisht. Për të ndjekur. Se dhe ne po i mësojmë me këtë fjalën arrestime dhe po kënaqen ata. Shiko, arrestimi i një personi të dyshuar për një vepër penale është pjesë e dënimit. Është pjesë e dënimit. Në literaturën e burgut, edhe arrestimi është akti parë i ndëshkimit për atë që dyshohesh se ke bërë. Patjetër, që është ndëshkimore nuk ka diskutim. Por në rastin... Janë koncepte tjera që si jemi afër fare. Në rastin konkret, në pjesën publike, lirimi i zotit Veliaj nesër do të konsiderohet si dështimi i SPAK-ut dhe si fitore e zotit Veliaj, fitoria e parë, po themi, dhe vazhdimi i arrestimit të zotit Veliaj do të konsiderohet si një fitore e SPAK-ut dhe një dështim i zotit Veliaj. Pse do të çoj unë analizën në këto rezultate të thjeshta? Bardhëzi? Sepse po të vini re të gjithë ndërhyrjet, ligjërimin e zotit Veliaj që nga dita e arrestimit deri sot, është përpjekur që të mos merret fare me akuzat e tij, po të krijojë një diskurs publik. Cili është diskursi publik? Argumenti i parë i zotit Veliaj është që unë jam dënuar, jam arrestuar me një denoncim anonim. Avokatin që kemi këtu mund na e thot, a është unë aq sa di, nuk është e paligjshme. Po mirë të ta them si ish prokuror ose si ish prokuror. Nuk është e paligjshme. Se avokat ka mendim tjetër. Hetohesh mbi një denoncim anonim. Argumenti i dytë i zotit Velia është që më kanë bërë vetting 20 vjeçar. A është i paligjshëm të bëhet kjo gjë? Kjo po. Në aspektin juridik nuk është e paligjshme. Bëhet një vetting. Jo. S'është e paligjshme. Mund t'i themi publikut kështu. Pse? Të hetosh jetën e një personi, në rast se nuk heton veprën penale, bie ndesh me çdo parim të së drejtës penale, jo në Shqipëri, po në vëllëzim. Ai nuk thot. Shpjegojeni pak jo kaq proceduralisht. Do të thënë, ta shpjegoj. Në rast se unë hetoj një person që ka kryer në rast se unë filloj të hetoj një vepër penale dhe gjatë veprës penale gjej personin, se ju dini të flisni shumë bukur juridikisht. Tani më lini ta divulgoj. Ai thot, më kanë bërë vetëm, kam dyshime që kam një korrupsion. Tashi do gjej kush e ka bërë korrupsionin. Po merret me çështjen thuat. Jo e kundërta. Merret me çështjen për shkruajtjen e autorit. Argumenti i zotit Velia i thotë që më kanë vetuar vetëm mua, ne po flasim për zotin Velia, nuk po flasim për parimin. Jo. Edhe ke zoti Velia nuk ka ndodhur kjo që thot zoti Velia dhe që po. Unë prandaj po them që ai po thot një argument të diskursit publik, jo të diskursit juridik. Ke zoti Velia, nga pikpamja procedurale ka ndodhur diçka shumë e thjeshtë. Kemi të bëjmë me një kallëzim anonim që ka vënë në lëvizje çështjen penale, ta mbaroj.
Dhe kallëzimi anonim, kur është i shoqëruar me prova konkrete, nuk është i palishëm. Kallëzimi anonim, kur është i pashoqëruar me prova, sigurisht që nuk merret në konsiderat. Kështu që këtu jemi okay. Ti mbaroj edhe 3 argumenta, edhe 3 fjali kam. Më fal, vërtet. Unë do të shpjegoj që vetëm ta bëjmë të qartë atë që po themi. Mos themi që foli zylftari, foli Eugeni, foli Karamuço dhe s'ka rëndësi folën gjithë. Dua vetëm që logjikisht ta çojmë deri në fund. Po, argumenti i radhës së zotit Veliaj thotë që ky prokurori ka konflikt interesi me mua se ka kërkuar leje ndërtimi. Dhe nuk na thot leja ndërtimit ishte e lishme apo e palishme, pse nuk e bëri denoncimin në kohën e dur, në qoftë se prokurori ka kërkuar një gjë të palishme. Argumenti tjetër është që ka filluar të bëj një lloj biografie të oficerëve të BK-s dhe të prokurorit sikur janë të opozitës, cili është nën teksti. Nën teksti është që reformën drejtësie bëm ne, të mazhorancës, dhe na pas kam penetruar dhe disa armiq të opozitës brenda. Çfarë sensi ka kjo që tani del biografia e të gjithë oficerëve të BK-s dhe të prokurorëve që merren me zotin Veliaj? Pra, gjithë diskursi i tij është që të mos merret me akuzën, por të merret me një diskurs që prek ndeshmërinë publike. Dhe vizita e juristit amerikan sot është në këtë sens, sepse përderisa ata nesër nuk lejohen ta përfaqësojnë atë, pra është dhe dikush prej tyre tha që ne jemi vëzhgues dhe jo avokat. As vëzhgues thotë. Jo, vëzhgues. Po pra, vëzhgues jo në sallë, po në burg shkuan e pan, vëzhgues të procesit në distancë mund të jenë. Burg janë vizitor, nuk janë vëzhgues. Okej, po mund të kenë një status monitorues të letrave. Studiues të letrave. Oke, mirë. Po, edhe në burgun e Durrësit, kam përshtypjen që e kanë shumë të vështirë për të atakuar Erion Velin, sepse autorizimi në fund e jep SPAK. E kanë takuar. Mirë, avokati mbrojtës. Statusi pse e takon. Pra, cila është arsyeja, sepse me sa di unë, të paktën shkresat që unë kam parë, deri para pak ditësh, vetëm 2 njerëz ishin të autorizuar nga SPAK dhe pastaj që ishin përcjell drejtorisë përgjithshme të burgjeve, duke deleguar drejtorisë burgut të Durrësit, ku mbahet Erion Velia, ishte një zonë që punon në bashki për arsye pune, thoshte, e po ashtu edhe një zyrtar tjetër i bashkisë përpos antarëve të familjes dhe avokatit mbrojtës. Kështu që vetëm në rast se mund të jetë. Edhe s'kam pse habite në rast se vonohet takimi me ta, sepse drejtoria e përgjithshme e burgjeve do të flasim në praktik, jo vetëm orarin zyrtar, do të flasim praktikisht. Edhe avokatët e personave të tjerë të arrestuar apo të dënuar duhet të jenë patjetër me prokurorën në dorë. Pavarësisht se mund të ketë vajtur 10 herë aty, duhet të ketë patjetër statusin e mbrojtësit ligjor të njohur që vetë të takojë një person. Në të kundërt, do duhet të trajtohet me leje takimi nga prokuroria si familjar apo si një person interesuar. Sepse vjohet të jetë nën hetim. Kur është nën hetim, patjetër prokuroria orienton takimin. Prokuroria orienton takimin kur është nën hetim. Orienton, me atë fjalë tash i lejon, refuzon, orienton. Ka qenë rasti tipik, kulminant ku refuzohej nga prokuroria e posaçme edhe të kontaktohej nga gazetarët, sepse u bë shumë e qartë publikisht që jo, ky i paraburgosur nuk mund të kontaktoj as me gazetarët, vetëm me avokatin ka të drejtë. Mbaj mend vazhdimisht në atë kohë ne kemi kërkuar që të intervistonim, të merrnim, ishte me statusin e të paraburgosurit, kështu që kam përshtypjen nuk ka asnjë arsye se pse krahasuar me gjithë të tjerë, pavarësisht detyrës që mban, Erion Velia të bëj diferencën dhe të dal nga pikërisht nga ajo shpreha shumë e njohur me dekada, me vite të tëra që ligji është i barabartë për të gjithë. Po, të shpresojmë shumë. Me shpresë gjithmonë. Karamuço, me gjithçka që ka gëluar deri tani, nga veprimet publike, statuset, reagimet e Erion Veliajt dhe tek qartësimet, le të themi publike që kanë bërë mediat, përfshirë ne këtu, për të kuptuar balancën, sa drejt, sa jo selektiv, sa jo i ndryshëm rasti i tij me të tjerët. Përsëri, ka shanse që të ketë tërheqjet prokurorëve në ditët dhe kohët në vijim? Ai ka arritur sipas teje me strategjinë e vet Veliaj që të bëj tërheqje të gjyqtarëve, të prokurorëve në një kohë të afërt? Po pra, pyetja që bëjmë ne të gjithë, çfarë fiton me këtë? Ja, zoti Dado e zën për një moment hipotetik që mund të largohet nga dosja. Po është drejtuesi prokurorisë. Provat janë, volumet janë të gjitha. Dhe janë shumë volume, siç më thonin, të cilat duhet sqaruar sepse janë aty. Është
shikoni, ata vetëm ekspert financiar që kanë pasur. Dhe kjo është edhe një raport disproporcional midis mbrojtjes dhe akuzës. Sepse mbrojtja kur e merr ka një volum të jashtëzakonshëm që mund të jetë punuar 1 vit, 2 vjet. Ka për shembull një volum shkon 300, 350, 400, 500 faqe. Mendo mund të ketë 18 volume. Në një rast, nuk po flas për rastin konkret. Pra janë me mijëra faqe. Dhe i ti lë 2 javë, 3 javë kohë mbrojtjes për t'i parë, për t'i bërë. S'ka sot në Shqipëri një studio ligjore që të ketë kaq shumë avokat sa për 2 javë, 3 javë sa ti lë t'i kohë të shikojë gjithë kohën faktet, provat e mbledhura, shkresat e gjithë shka që vën dispozicion. Nuk ka. Dhe kjo është një sfidë shumë e madhe, sepse ai do 1 vit, këti lë një afat shumë të shkurtë. Dhe kjo është pabarazia e armëve me cilën ti pastaj zhvillon procesin. Por hiq këtë, unë shikoj që nuk shiko. Zoti Velia mendon se luftën e ka personale me Olsi Dadon, ku diu nga njerë me atë gjyqtarin. Të dy janë funksionar publik, të nderuar, të respektuar. Po t'ju hysh pastaj kështu, jo ku e ka kushurinë e parë, jo se ke ikur këtu e aty. Këto janë gjëra pastaj që në një farë mënyrë e denatyrojnë gjithë gjën solemnitetin e një seance, një serioziteti në lidhje me përfaqësinë e akuzës, me përfaqësinë e mbrojtjes e gjithçka. Dhe kjo unë e kam përmendur edhe herë tjera që do ta dëmtojë edhe mbrojtjen. Patjetër, ti s'mund të kalosh në këto, qoftë edhe në ofeza. Por për mua heqja ose zvendësimi i prokurorit, zoti Dado, nuk ndryshon asgjë. Akuzat mbeten po aty, volumet mbeten po aty dhe zoti Dumani mbetet po aty, që është pjesë, është bashkë në një farë mënyrë prokurori çështjes dhe njëkohësisht po zhvillon. Në një farë mënyrë është prokurori çështjes direkt me dy prokurorë. Njësoj si zoti Dado. Atëherë pse janë zhvendosur radarët e sulmit ndaj këtij personi? Është personale, s'është personale, do ta gjykojnë institucionet gjithsesi, se kjo është bërë dhe institucionale, nuk është vetëm në kuadrin e atyre çfarë nxjerr zoti Velia në Facebook edhe njoftime për shtyp. Por që unë mendoj që edhe gjykata apelit do mbajë të njëjtën standard si gjykata shkallës së parë. Nuk do të ketë ndryshim, mendoj unë. Unë nuk shikoni, ne kemi atë standardin e gjykatave ndërkombëtare, që paraburgimi është masë e jashtëzakonshme, jo e zakonshme. Por në rrethanat se si jemi dhe në historikun retrospektivën që kemi diskutuar edhe bashkë, zoti Beçi, gjykatat të e kanë bërë rutinë. Po temat zjarrin që kanë ndezur vetë. Tani kush e ka fajin për këtë? E ka fajin Kodi Penal, që ka 3 vjet ri në një zyrë të Ministrisë së Drejtësisë. Dhe kur të vendosi gishtin zoti Rama, kushdo nga këto politikanë, do thotë, ç'është kjo? Pse na ndodhin këto, ne? Të shikojnë ligjet që kanë lënë të harruara në sirtarët e tyre në administratën e lartë të ekzekutivit. Edhe kodi procedurës penale. Shikoni, është hera 3. Shqyqyri kanë lënë të harruara se ato janë projekte. Dakord, po pse i kanë lënë 3 vjet se mund t'i kalonin, mund t'i shëtisnin, secili mund t'jepte opsionet e veta, mund ishte një ligj shumë i mirë sot. Por pyetja aktualisht ne flasim, magistratura italiane ka filluar prapë diskutimet për reformën e saj. Pyetja më e thjeshtë se ne jemi akoma ke 2016. Më çelë një temë shumë të bukur. Pyetja më e thjeshtë është, përse ne sot diskutojmë rastin e ekstremitetit të masë së sigurimit arrest në burg për Erion Velin, por nuk e kemi diskutuar për Ilir Metën, për Ilir Beqen, për hidraulikun Aurel, për Gjemilin që e futën në burg për prerjet e energjisë elektrike, për Arqilen, më fal, që ndërpres, për Arqilen që ndërtoi gardhin paleje dhe hyri në burg, dhe nuk kemi folur për 6.000 persona të arrestuar, të cilët kur flasim për Spakun, nuk kanë patur, më fal që ndërpres, nuk kanë patur vend fare ke seriali Symsy. Tashti ky seriali dhe vesh më vesh tua thot njerëzve, prap ata nuk do e besojnë se ke 6.000 njerëz me arrest në burg, ku nga këto 6.000 të paktën 3.000 prej tyre mund të kishin masa alternative. Pyetja është, pse u kujtuan sot? Politika, se media, vetëm në departamentin e lajmeve, ne jemi marrë çdo seancë me Kelida Hoxha, dhe me babajnë e saj që po, për politikën. Se politika tani po dëgjon për këbien kambana. Është serial që na zgjon çdo mëngjes, nuk është politika. Po flasim për gjë tjetër. E para. E dyta, unë shikoj, gjykata lartë mundet të ndryshojë masën, sepse e shikon në një prizëm tjetër, një këndvështrim tjetër, dhe në një proporcion ndryshe nga gjykatat e tjera të shkallës parë dhe të apelit. Vetëm aty mund të ketë një ndryshim që unë shikoj dritë në fund tunelit për zotin Velie. Por shkalla parë dhe apelit, në lidhje strukturore... Nga ky moment tek gjykata e lartë, zyluftar të jap me njërë, ma jep në dhe Julianin të kem sa
kohë duhet kaloj që t'i drejtohet gjykatës lartë? Bardet vendimi, është ai muaj i ankimit, i rekursit që do bëhen gjykatë lartë, domethënë ne mund të flasim për një muaj e gjysmë. Maj, fillim maj. Fillim maj. Pas edhe më shpejt, një muaj e gjysmë, 2 muaj. Para 11 maj. Kam vetëm një Prandaj e bëj pyetje nëse është para fushatës apo jo, se pastaj do të bëj pyetje nëse është po. Jo, nëse mbaroj. Jo, okay, dhe një gjë të fundit. Që këto janë çështje që kushdo që do vi mbas zotit Velie do ketë të njëjtat akuza dhe të njëjtën problematik të shprehura në rrethana dhe faktet juridike të mbledhura nga SPAK, do ketë të njëjtat masa. Tani nuk mund të thuhet SPAK-u dhe GJKO-s që pse propozon dhe cakton këto masa. Duhet parë në përputhje ky kod a është në përputhje me konventën ndërkombëtare dhe me gjithë jurisprudentën e gjykatave europiane. Dhe të pasqyrohet atë që kemi thënë, atë dokumentin e plurosur në Ministrinë e Drejtësisë. Sepse ti thua tani që pa u parë, ndërkohë që është ndërtuar kjo stek dhe është ndërtuar ky standard, nuk mund ta ndryshosh më të stek dhe të standard në rast se edhe kodin penal, edhe kodin penal që parashikon masa kodi procedurës. Dhe në kodin penal dhe kodin e procedurës. Masë sigurimit të arrest në burg është rast ekstrem, nuk është rast i zakonshëm. Nuk e ndryshon dot. Po pra, atëherë ne kemi dhënë, më fal. E kemi të ndarë në sot se kemi të ndarë. Kush është zakonshme, kush është e jashtëzakonshme. Shmangim në debatin një episod elementët shpjegohen se kush është personi që duhet përgjigjet në rastin në burg për hetimin e saj. Kemi të ndarë. Shmangim në debatin një episod që është shumë i rëndësishëm në këtë dosje, që është një dosje tjetër hetimore që lidhet me kryetarin e Komisionit të Ligjeve në Kuvend, e cila është kapur në tentativë për të dëmtuar provat që lidheshin me zotin Veliaj. Dhe në qoftë se ka rrezik për të prishur provat, nuk mendoj që ka rrezik më të madh se sa angazhimi i një deputete e kryetares Komisionit të Ligjeve, parlamentar të Ligjeve për dëmtuar provat. Në fakt masën ja caktuan në Veliaj, jo Bushkës. Jo, është me këtë logjik, kush intimidon prova do të hyjë në burg, jo shoku i klasës. Ajo e ka dhënë arsyet sepse është futur në këtë histori, se ka thënë kam kushërir zonjën Zoza. Një parim në kodin e procedurës penale, gjithçka është individuale. Nuk i dim, zonja Bushka fakti që ka pasur një masë ti zonja Bushka. Nuk është se i ka cënuar zoti Veliaj. Mund të ketë argumenta të tjerë pse zoti Veliaj është arrest në burg, po jo helmimi provave nga Klotilde Bushka. Jo nga zonja Bushka, thash që ka një hetim. Nuk i dim gjërat, shiko, nuk i dim gjërat në thellësinë edhe për zonjën Bushka. Nuk kemi pse themi pse u mor kjo masë jo një masë merë. Ato që dim. Jo, po nuk i dim tamam. Se po të dinim tamam, gjykata nuk vendoset. SPAK-u, për herë të parë dhe të vetme, në datën 27 dhjetor, ka bërë një deklarat precedent për mua. Ka thënë që ne po hetojmë për 4 akuza, pavarësisht se nuk e bashkoi akuzën me personin, me zotin Veliaj. Dhe gjithë juristët pyetën njëri tjetrin çka ka ndodhur, që u bë kjo deklarat dhe u tha që diçka e rëndë do të ketë ndodhur. Po ti shohësh datat, rezulton që në ato data, 14, 15, 16 dhjetor, ka ndodhur gjitha këto episode për cilat flet SPAK-u në lidhje me tentativet për të dëmtuar provat. Julian, të kam aty, pyetja që kam për ty, pastaj ti shtjello pjesën tënde të bisedës që nuk je në studio, pyetja e parë që kam me ty është, në rast se do të kishim të njëjtin reagim të Veliaj dhe ndaj gjyqtarit të nesërm, do ta përshkruaje gjyqtarin e nesërm, që me emër me mbiemër e thoni ju, secilin, zotin Plumbi, si të intimidueshëm, si individ i cili mund të përshkruhet politikisht me cilat dosje, me cilat gjyqe ose me cilat vendime që e kanë prekur politikën. Pikë së pari unë bie dakord me të gjithë panelistët aty, por në të vërtetë flitet për element të cilët janë pjesë e STR-s, pjesë e prokurorisë posaçme, por nga ana tjetër nuk flitet me atë që në të vërtetë prokuroria e posaçme sot gëzon mbështetjen më të madhe të publikut. Prokuroria e posaçme sot SPAK nga ana tjetër ka treguar se në Shqipëri mund të bëhet drejtësi, në Shqipëri mund të funksionojë sistemi i drejtësisë, edhe në një Shqipëri ku asnjë institucion antikorrupsion, më thoni ju mua, dini ju ndonjë institucion antikorrupsion të qeverisë aktuale i cili mund të ketë bërë një kallëzim në prokurorinë e posaçme?
Po t'i pyesësh politikanët do thonë po. Por ndërkohë buj publike qartësim. Dhe nga ana tjetër, SPAK ka treguar që në Shqipëri ne flisnim deri dje për Jurgis Çyrbjen. Ishte rasti I parë I një politikani, një deputeti në detyrë, I cili arrestohet nga prokuroria e posaçme. Tani kemi ish kryetarin e Bashkisë Tiranës, I cili ishte në detyrë dhe u arrestua nga prokuroria e posaçme, ndoshta për një dosjen e tim, po të gjithë përmendin elementet që ende nuk është I dënuar, është ende në hetim. Megjithatë, kjo ka treguar që të paktën në këtë pikë prokuroria e posaçme gëzon mbështetje kaq të madhe saqë edhe dosje tjera, sepse është e lehtë përmendim emra, unë nuk dua të ndalem fare tek emrat, sepse ashtu siç është historia me kryebashkiakun, të cilën unë mendoj se ishte një nga goditjet më të guximshme të prokurorisë posaçme dhe që ishte e nevojshme, sepse prokuroria e posaçme nesër pas nesër ka nevojë për një ripërtëritje, për ndryshim të nenëve që të vazhdojë punën e saj, dhe nga ana tjetër kemi po ashtu vijimin e dosjeve tjera, siç është 21 janari, apo siç janë dosje tjera si dosja 5D, të cilat vijojnë dhe hetohen, por nga ana tjetër, duke dëgjuar nga larg ose të paktën duke parë nga jashtë të gjitha komentet, të gjitha historitë mbi prokurorinë e posaçme, aq sa edhe vetë mazhoranca në fillim filloi ta komentonte diçka të tillë ku deri dje fliste se nuk bëjnë komente mbi prokurorinë apo mbi sistemin e drejtësisë, kam kuptuar që historia në Shqipëri do të vazhdoj vijoj me komente dhe do të merren me elemente të tjera, por që në të vërtetë prokuroria e posaçme sot është I vetmi institucion I cili gëzon mbështetjen më të madhe të publikut. Pse? Sepse ka shkuar deri aty ku qytetarët shqiptar jo se është historia se duan që prokuroria e posaçme të shkonte, por ka treguar se godet edhe ata për të cilët janë kaq shumë të fortë dhe që nuk mund të preken. Nga ana tjetër kam dhe një informacion tjetër se prokuroria e posaçme nuk do të vijojë me listën e zgjedhjeve apo se duhet bëj arrestime të tjera para 11 majit apo se duhet I bëj pas 11 majit. Prokuroria e posaçme është një institucion I cili nuk ka agjendën e Partisë Socialiste apo të Partisë Demokratike dhe tani është momenti, të paktën nga informacioni që unë kam, që të bëj dhe në prokurorinë e posaçme të paktën deri tani në lupën e saj janë mbi 10 kandidat të Partisë Socialiste, kandidat të cilët janë për deputet, janë gjitha histori të cilat ne I kemi dëgjuar për këta persona të cilët deri dje kanë pasur imunitet dhe të paktën në këtë moment prokuroria e posaçme po tenton të bëj apo të shmang historinë e përplasjes me kuvendin. Ju kujtohen rastet që duhet autorizimin e kuvendit për nisjen e procedimit. Dhe tani është momenti, ndaj dhe them që nuk ka listë zgjedhore për prokuroria e posaçme, ndaj dhe ky është momenti që të bëj veprimet e saj me të gjithë ata kandidat të cilët janë të paktën në garë për Partinë Socialiste. Ky është informacioni I cili më ka mbërritur dhe që janë në lupën e SPAK. Nuk mund të them se do të arrestohen. Kur thua janë në garë, në kupton ata që janë sot figura që njihen politike, besoj se ende nuk e dim. Figura të cilët njihen që janë politike dhe prokuroria e posaçme deri diku po tenton, pra nëse Partia Socialiste po do jap imunitetin, nga ana tjetër SPAK po tenton që ta shmang këtë përplasje me kuvendin dhe pse jo të bëjë dhe ndalime tjera përpara zgjedhjeve. Përpara zgjedhjeve, po ndërkohë listat janë ditën e mërkurë në orën 12:24, domethënë mbyllen dhe shpresoj që informacionet jetë tillë që mos kemi përplasje pastaj pasi listat shpallen në fakt. Juli, ma thuaj Karamush? Ka një gjë shumë të drejtë, se ne presim që vetingun e politikanëve nesër të na e bëj SPAK-u sërish. Ndërkohë që SPAK-u ka dhënë sinjale që është duke hetuar persona konkret, dhe me ato që na vinë flukse në informacioni para prak sot, dalin që disa prej këtyre emrave janë sërish në listë. Dhe ky është një detyrim ligjor, statutor që do ta bëjnë partitë politike, qoftë të majt ose të djathta, që nesër pas nesër mos ndodhen përpara një fakti që e dinin, që ai person që merr mandatin fillon prap SPAK dhe I kërkohet heqja e mandatit.
Se kjo pastaj është një cikël ku ti këta deputet nuk I quan më pjesë të shpurës politike, po thjesht si një mburoj që të shikosh ja si më sulmojnë mua, ja si më sulmojnë mua. Ja. Shumë nuk e përdoren njerëzit. Është e qartë që lojën që bën politika mes vetes dhe SPAK-ut, ose ata që I përdorin qoftë edhe të vetët dhe këtu s'ka të bëj PS apo PD, duke I mbajtur ndoshta edhe me ndonjë dosje në dorë, duke I detyruar të punojnë më shumë, a më pak, të rriqen më pak, a më shumë, është një analizë tjetër që nuk do e bëjmë sonte. Nuk mund të prodhojmë deputet të ri alibi. Këta quhen për mua janë deputet alibi. Që ja si më bën mua, shikoj që më morën ti e dije këtë. Ti e dije, ne kemi bërë sa emisione janë bërë këtu për këtë çështje. Kështu që është tek pra ju thoni që kur ka dosje të hapura për ta, partia ka filtr shumë të fortë vet. Kanë dhënë fonde pafund ambasadat e organizatat ndërkombëtare që të forcojnë filtrat ose më mirë para filtrat, se filtrat janë ato që janë me ligjin e dekriminalizimit, të verdh partive politike. Juli, meqense e nisë ti këtë info, pyetja që kam para se shkojnë publicitet, se do merremi me këtë pas publicitetit gjithashtu. Pyetja që kam është emrat që ti ke nga burimet e tua, apo ju të gjithë keni nga burimet tuaja, janë emrat të cilat ne kemi parë në kronikat mediatike, hyri doli nga SPAK-u, apo ka vetë të tjerë? Patjetër që janë parë, vetëm duhet ju them dhe një detaj tjetër. Nga hetimet që ndërkombëtarët kanë bërë dhe kanë zbuluar kryesisht tek platformat Sky, etc. Kryesisht autoritetet franceze, autoritetet belge, por edhe ato holandeze, ata sjellin, duhet të kuptojmë që nga anglishtja, si gjuha e parë më e folur, shqipja është gjuha e dytë më e folur. Dhe janë dy oficerë të atashuar nga Europoli, të cilët janë që bashkëpunojnë ngushtë me prokurorinë e posaçme, dhe duhet kuptoni nga ana tjetër që SPAK ndonjëherë e ka dhe të vështirë. Pse? E ka të vështirë me policinë e shtetit. Pse e ka të vështirë me policinë e shtetit? Sepse policia e shtetit është e qeverisë. Pa çka se mundohet thuhet që policia e shtetit është e pavarur, policia e shtetit është gjithmonë krah qeverisë dhe ndonjëherë shohim këto inkursionet e SPAK-ut në polici, inkursionet e SPAK-ut në zyrat ndryshme të BPH-s. Pse? Sepse asnjëherë institucionet, është ajo që ju thash, antikorrupsion, nuk dërgojnë ndonjë kallëzim ose nuk dërgojnë ndonjë veprimtari korruptive të vetë institucioneve tyre në prokurorinë e posaçme. Duke qenë se është gjuha e dytë shqipja më e përdorur në komunikimet Sky etc, kjo ka treguar se në të gjitha dosjet, edhe tek dosja Metamorfoza, edhe tek dosja Plumbi Art, do të dalin detaje të reja ku nuk janë përfshirë vetëm histori me vrasës, apo histori të cilët kanë larje hesabesh mes tyre për trafikun ndërkombëtar të drogës, apo për histori tjera, por do të shihni, ashtu siç kemi parë dhe me një ish deputet, do të shihni se si tashmë ish ministra apo ish persona të tjerë janë të përfshirë, po në këto dosje, me të cilat me sa duket SPAK ka preferuar të mos I nxjerrë me njëherë, por që do të vi momenti dhe të gjithë atyre personave të cilët kanë folur në këto dosje dhe do të vi momenti që të arrestohen ata. Mirë, shkojmë në publicitet? Karamusha do thoje? Juli ka plotësisht të drejtë që Sky, ECC, Encrochat dhe më vonë Matrix do të djeg shumë nga politikanët ta. Kur thoni shumë dhe do të... Jo, do të djeg sepse kanë komunikuar. Kanë komunikuar në Sky ECC? Po ka një gjë nga pjama ligjore, se s'më hyn shumë kjo historia tjetër. E të bëhet çat bëhet, fundit, ata që e kanë konsumuar, ata e din fundin e tyre, pavarësisht se bëhet sikur se din. Ne për çdo nënpunës publik kërkojmë vërtetim nga gjykata dhe vërtetim nga prokuroria, nëse jenë hetim ose në gjykim ose jo, për një vepër penale. Për deputetët, kandidatët të nuk e kërkojmë. Dhe nuk e di pse. Pra, për nënpunësit ose më mirë funksionarët më të lartë të zgjedhur. Nuk jam e sigurt që s'është kjo. Më falë. Ka qënë SPAK-u. Kjo listë. Është për ka një problem. Më falë, kjo listë që hartohet tani. Dhe zbardhet. Një sekundë. Ta bisedojmë si profesionist. Po pra po. Se kemi një hetim proaktiv. Është çmendur SPAK-u ti kthej përgjigje që këta veta I kanë në hetim ose thot do. I ke në hetim, tamam. SPAK-u disa herë. Nëse unë shikoj nesër në listë, bravo që qëndrojnë prokurorë. Të miratuar që çohet në KQZ për regjistrim. Persona që janë hetim, që dihet publikisht që janë hetim. Atëherë si do ta analizojmë në ripamje juridike? Ajo është tjetër gjë. Këtë po them unë. Ai në rast se është në hetim zyrtarisht, ai është në hetim, do trajtohet me ligjin e dekriminalizimit. Okej, po a ka detyrim partia ta bëj këtë para se të shkojë ke filtri qendror? Ka detyrim ligjor.
partia bëri reformë, mund t'i bëjë të gjitha. Jo, Eugen, e ka dhe detyrim ligjor. E ka dhe detyrimi ligjor, e ka për verifikimin. Po problemi mbetet në... Është pjesë e dosjes deputetit. Jo, shiko. Problemi mbetet ke ngërçi mes sekretit dhe të mirës publike. Është tjetër gjë, që nuk deklarohet që është nën hetim. Kur e dim të bërë publike. Kur e dim publikisht do veproj mekanizmi legal që është ligji i dekriminalizimit. Mekanizëm tjetër nuk kemi. Kur dim mekanizmin legal që ju thoni këtu, se këtu jeni që pikpriteni, që s'po kryqëzohet në të njëjtin logjik, është një gjë. Dikush del dhe thot, u thirra për dëshmi për rrethana të çështjes. Po. Në fakt, personi mund të jetë në hetim ajo që thua ti, Eugen. Dhe në këtë rast, ndërsa personi nuk e di që është në hetim. S'mund të ndodhi. Është një shkelje e rëndë e të drejtave të njeriut, në rast ai është thirrur, është në hetim dhe ai nuk e di. Kjo nuk mund të ndodhi. Pra ai e di. Po flasim për raste. Por ndërkohë vërtetim ligjor që është në hetim duhet marr? Vërtetim ligjor deri më sot, prokuroria e posaçme që kur është krijuar nuk ka dhënë asnjë vërtetim të tillë. Pra nëse partia i thot kandidatit, shko kërkoj një vërtetim. Pra nëse partia i thot kandidatit, shko kërkoj një vërtetim që ti nuk je nën hetim, e merr apo je nën hetim, dhe SPAK-u nuk ta jep. Dhe jemi këtu në kushtet që ligjërisht ka gap. Ose do ta japë atë që quhet në mes, në vijën e mesme, që do thotë deri më sot personi që është nuk kemi të regjistruar emrin e personit në regjistrin e njoftimit veprave penale. Mbase këto listat janë përfundimtare dhe ne po flasim në mënyrë hipotetike. Po fluksi që vjen sot, që përmendi edhe Juli, fluksi që vjen sot I emrave. Unë shikoj me njërë emra ty që ne kemi diskutuar këtu. A janë deputet ata? Një sekond. Ti sot janë deputet ata? Tani ti pret që kur ti kapi ligji dekriminalizimit, atëherë bëjnë që duan, po unë po ju jap të drejtën që të ndarojnë? Jo, profesor, duhet mos ta ngatrojmë opinionin publik. Ka një problem të rëndësishëm. Në rast se flitet për deputetët që do rikandidojnë, ata janë me imunitet derisa të vijë parlamenti tjetër. Në rast se flasim për rishtas, njerëz që do hyjnë deputet të rinj, atëherë do hyjnë në lojë ligji dekriminalizimit kur ai është zyrtarisht në hetim. Ata që aktualisht janë, jeni duke thënë ju, nuk e kalojnë këtë filtr. Ata që janë sot më janë sepse ata aktualisht janë, edhe ata kanë imunitet. Ata që janë sot më, për lere ata që janë sot atëherë nuk pra. Shiko, ata që janë sot janë në gjendje të lirë, në gjendje të lirë, Kushtetutës Republikës Shqipërisë, ata kanë imunitet deri në parlamentin tjetër. Po mirë më dakord. Sepse prokuroria e posaçme është detyruar të kërkojë heqje imuniteti. Ti po flisje edhe për këtë besoj. Jo domosdoshmërisht. Nëse po fliste Juli dhe për këtë kategori. Jo për masa para prake. Sigurisht edhe për këtë po dënoje jetë nesër. Për dënimi është tjetër histori. Po pra, po këtë po flasun. Në rast se dënimi e kap automatikisht. Me lista për deputet mos kërkohet u jepet të vijohet ky imunitet për gjithë ta persona, për gjithë ta kandidatë të cilët rezultojnë. Qartë, pra, mos kërkohet ky imunitet për sa kohë që megjithse janë deputet thua ti, dhe mos kemi alibin e përplasjes midis dy institucioneve, parlamentit dhe SPAK-ut apo institucioneve drejtësisë. Hapësirë publicitare kthehemi më njëherë.